Viktimat e 2 prillit të vitit 1991 në Shkodër. Mëngjesi 2 prillit i vitit 1991 në Shkodër është një nga më të dhimbshmit. U vran 4 djemë dhe u plagosën rreth 58 të tjerë në atë shesh që sot mban emrin 2 prilli. Pas një shtypje 46 vjeçare, ndoshta më të egër se sa në çdo qytet tjetër, Shkodra ishte kundërpërgjigjur në zgjedhjet e para pluraliste të 31 marsit të vitit 1991, duke dhënë fitoren Partisë Demokratike. Por rezultati i përgjithshëm i zgjedhjeve la në pushtet Partinë e Punës. Të revoltuar për mungesën e një ndryshimi që pengoi me të gjitha format që të vinte, edhe pse as 2 muaj më parë në qendër të Tiranës ishte rrëzuar statuja Enver Hoxhës, shkodranët pas shpalljes së rezultatit të zgjedhjeve dolën për të protestuar si rallë ndonjëherë. U grumbulluan të numërt para godinës së Komitetit të Partisë së Rrethit dhe disa prej tyre hynë ndërtese që kishin sunduar qytetin për vite me radhë, duke grisur, hedhur, djegur dhe shkelur shkresa që gjenin. Me dy kishte alarm të rrisnin kundër pushtetit. Doni të merri në dorë situatën që mbaje prej 10 vjeçarësh, e shtrënguar nga Partia e Punës, por partia ishte ende e fuqishme. Vetëm 15 minuta pas nisjes së protestës në orën 8:15, u raportua vdekja e protestuesit të parë, Bujar Bishnaku. Ndërkohë në orën 8:45, u vran Azmi Kurezil dhe Arben Broçi, një figurë e njohur e lëvizjes studentore. Ndërkohë rreth orës 10, u qelluar për vdekje dhe Besnik Çeka. Janë 4 vrasje që edhe pse sollën burgosjen e disa krepe të Partisë së Punës, degës dhe policisë së Shkodrës, nuk u zbardhën kurrë. Xhemal Dymlyja ishte sekretari i Partisë së Punës në Shkodër, Çapajev Daçi ishte kryetari i degës së brendshme në Shkodër, Dilaver Papari ishte shefi i policisë në Shkodër dhe Gjek Çela ishte zëvendës shefi i policisë në Shkodër, u liruan me amnistinë e vitit 1997, duke i rënduar brengë familjarëve të viktimave. Në atë kohë ministri i brendshëm ishte Gramoz Rruçi, i cili gjithashtu u hetua për këtë çështje, por doli i pafajshëm edhe pse në një urdhë të firmosur prej tij, dhe ishin këta snajperisë që u bën përgjegjës për 4 vrasjet. Për të vepruar me forcën e shkopit nuk ka askush arsye të pyes për përgjegjësinë. Godit një ashpër për qysh në fillimet e grumbullimeve për të paralizuar atë që natyrmat mund të godasin me armë forcat tona. Zili lartësi dominuese me qites të përgatitur, forcat tona që përleshin me protestues të mos shkojnë të armatosura. Shkruhet në urdhërin e brendshëm të 2 prillit të vitit 1991 të firmosur nga Rruçi. Po vetë Gramoz Rruçi ka pasur versionin e tij për këtë ngjarje, duke deklaruar që gjatë torpe ai ishte në një mbledhje me autoritetin e lartë të shtetit. Para se të futesha në mbledhje, pyeta në telefon zvecministrin, i cili më tha se sapo më njoftuan që në Shkodër ka një të vrarë, por nuk kam informacion për rrethanat e vrasjes. Duke raportuar në mbledhjen e presidencës, më informoi nga ministria se në Shkodër janë vrarë edhe 2 qytetarë të tjerë, është djegur Komiteti i Partisë së Punës, si dhe janë plagosur disa të tjerë, numri të cilëve nuk dihet. Rruçi në raportimin e tij ka tentuar madje të largojë përgjegjësinë nga forcat shqiptare të punëve të brendshme, duke i konsideruar vrasjet një vepër e shërbimeve tuaja sekrete. Ndërsa hetuesia jo nuk futet dot as pas 2 ditësh në Shkodër për të kryer detyrën, telekronisti i Malit të Zi, siç del nga kronika e filmuar që dha në televizionin e tij, u ndodh në një vend i përgatitur për të filmuar ngjarjen. Ose një moment tjetër, kush përfitonte nga transmetimi nëpërmjet Radio Shkodrës për lajmin që Tirana ra. Atëherë lind pyetja, kush janë këto forca brenda apo jashtë kufive të Shqipërisë të interesuar për këtë tragjedi? Shprehet Rruçi. E ka përfunduar deklaratën e tij me pyetje dhe çështja e 4 vrasjeve mbetet ende pa përgjigje të qartë. Ka dyshime për emrat e përdorura ndaj viktimave, ka dyshime për interesat e fsheta që përvidheshin në atë grup të madh njerëzish, ka dyshime për interesat e fsheta që përvidheshin në atë grup të madh njerëzish që protestonin me sinqeritet dhe hapës kundër regjimit. Atë ditë shkodranët donin të merrnin në dorë mbi të gjitha jetët e tyre. Por 4 djemë t'i humbën ato duke u bërë martirë të fundit të një pushteti që e blakosi Shqipërinë. Për të updatuar për lajmet e fundit, bëni subscribe kanalin e Real News Albania.